Rënjët e rufeve në Europë kanë qenë fatale, pasi kanë marrë jetën një personi dhe kanë plagosur 14 të tjerë. Një fest ditëlindje në një park të Parisit ka përfunduar tragjikisht, ndërsa 11 persona janë lënduar, 8 prej të cilëve kanë qenë fëmijë. Të miturit e moshës 7 dhe 8 vjeç ndodhen në spital dhe janë në gjendje kritike për jetën. Vendimtare ka qenë ndërhyrja e shpejtë një zjarr fiksi, i cili ka dhënë ndihmën e parë dhe ka njoftuar ambulancën. Rënja e rufeve ka qenë fatale edhe në Poloni, ku një person ka ndëruar jetë, ndërsa po kthehej nga një aktivitet alpinizmi, ndërsa në jug të Gjermanisë rufeja goditi trajnerin dhe dy personat të tjerë gjatë një ndeshjeje futbolli për fëmijë.